Nëse mundem të sqaroj një gjë. Atëherë, në fakt në kontratën që ka si Sport Albania Development Group bashkë me Eagle Hills Real Estate Development, transferohet pronësia pasi zhvilluesi përfundon banesat apo qendrat rezidenciale dhe pallatet kundrejt blerës 1 euro. Dhe kjo është e shkruar edhe në kontratë. Unë kam kontratën tu, po besoj duhet ta ketë dhe zoti Sheha dhe të gjithë gazetarëve që i jashtë përndar këto dokumentat. Pronësia nuk i kalon direkt, pra jo se nesër ai merr vlerën 1 miliard euro, por dihet që është potencial. Zoti Dudushi po ashtu tha që në këtë kompani është bashkortake edhe shteti shqiptar. Çështja është që shteti, tha zoti Dudushi, kontribon në natyrë me tokën që i bjet në dispozicion të projektit, që janë afërsisht 800.000 metra katror, për të zhvilluar projektin. Dhe këtë e merr kundrejt vlerës 1 euro. Pavarësisht se pavarësisht se nuk e merr direkt, e merr pasi zhvillon deri në vitin 20. Sepse aty që nesër do të shitet apartamenti, nuk do të jetë në emër të shtetit shqiptar, do jetë në emër të tij. Kështu që të lutem të flasin sa më qartë që mbase të kuptojnë edhe qytetarët që neve na dëgjojnë. Kjo është pjesa e parë. Ta mbaroj apartamentin. Ta mbaroj. Nuk ju dëgjoj nga që janë nuk ka një. Nuk më e vëtë të tisjarë të gjërë, në të studio po. Sa mërë me vetit, a në barin du barin. Në shdo kompani normale, kur bëhet blersimi i kapitalit, ose i kontributit, kur bëhet një mërgjë ose shkrirje, thotë unë do kontriboj në natyrë. Dhe në natyrë është toka. A ka patur një akt blersimit e ka to dokumenta se sa blen toka? Sepse nëse kapitali që do të investoj kompania është 160 milion euro, shteti shqiptar për 33% duhet të investoj 80 milion euro. Ndërkohë që si kur të shite eshin 800.000 metra katror me 1.500 euro që është rual, po me 1.500 euro sa që do jetë çmimi një apartamenti atje, atje mua vlera më tim 1.2 miliard euro. Që që i bie që 67% në bazë të kësaj vlere t'i kishte shteti shqiptar dhe jo kompania. Dhe për këto po flas për diskutime, jo për politikë, është Edi Rama apo diçka tjetër. Në këtë pikë mundet sepse ju lutem mos thashë jam interesuar. Sepse mendojnë sikur po flas politikisht, po flas ekonomikisht, a është një interes të shtetit shqiptar ose jo. Të sqarojmë, domethënë përgjigja që